kuadrin e prezantimit të programit të ri të Partisë Socialiste, kryetarja e grupit parlamentar Valentina Leskaj pati disa takime me banorët të Mollasit në qarkun e Elbasanit. Duke u ndalur në problematikën e fshatit, Leskaj tha se qeveria shqiptare e ka harruar atë. Varfëria në fshat është rritur, hendeku me fshatit dhe qytetit është theluar. Ne jemi këtu, si Partisë Socialiste, me një program shumë serios që ta mbyllim këtë hendek. Ne jemi këtu si Parti Socialiste që me programin ton të japim fshatit jetën që meriton, të japim fshatit dignitetin që meriton, të japim të rinjve të fshatit perspektivën që meritojnë dhe jo shpresën e humbur. Si pas Leskajt, 28 qershori do tjetë kthesa për ekonomin e zonave rurale dhe për produktet e tyre bëjësore.